Pavarësisht thirrjeve për dialog dhe përpjekjeve ndërkombëtare për paqe, Rusia vazhdon sulmet në Ukrainë. Një tjetër episod i dhunshëm u regjistrua këtë të shtunë në rajonin verior të Sumit ku një dron rus goditi një autobus civil në lëvizje. Të paktën 9 persona humbën jetën dhe 4 të tjerë mbetën të plagosur rënd. Administrata ushtarake e rajonit e përshkroi sulmin si një akt cinik të drejtuar kundër civilëve. Fatkeqësisht si pasojë e këtij sulmi të pashembull nga trupat ruse ndaj një autobusi civil, pati viktima, thuhet në deklaratë. Sipas autoriteteve, autobusi po udhëtonte drejt qytetit Sumi dhe u godit në afërsi të Bilopilias. Pamjet nga vendngjarja tregojnë skena të rënda ndërsa ekipet e shpëtimit nxirrnin trupat e pajet nga rënojat. Ky sulm vjen vetëm pak orë pas përfundimit të një raundi bisedimesh të rralla midis Rusisë dhe Ukrainës të zhvilluara në Stamboll, të parat në gati 3 vite. Edhe pse u ra dakord për një shkëmbim të burgosurve në shkallë të gjerë, palët nuk arritën marrëveshje për armëpushim. Kievi kërkon një armëpushim të pakushtëzuar ndërkohë që Moska nuk ka dhënë sinjale të qarta për uljen e tensioneve. Ndërsa diplomacia mbetet pezull, civilët ukrainas vazhdojnë të paguajnë çmimin më të rënd.